Ce-a crăpat șef Mexe? Mă respect. Îmi prendem până în Zvițăr, ce trămuiu mor. Iată, ca cel de rând de cușa eu. Eu vă lua. Mărzici. Po. Și ne-am prendem alo, e vazhdojmë. Shkojmë të vlavi, shkojmë të sebepi, shkojmë. Ta shkosh nuk në kafe. Edhe thet, hajde pije një kafe. Mirë, qështë po kalon sot në Prizren? Mirë, bre, i Prizrenit. A, i Prizrenit. Po. Që është i veçandi që i keni i Prizren Ali? Valoha. Nisaj, bre, nisaj. Pytja e më është kështon. Qa kështë dosht me këthy? Nëse tu kështë jep mundësia me këthy dhe një herë njëtë. Qa kështë pas qef me këthy? Ma respekt. Pse? Pse? Se ta shërinia nuk pakan. Për pora ka pas plauki, plauki ne kanë ngu krejtë rinia. Qa ka tho plauki, kështu se ta shë kërkush respekt s'ka. Za te që unë që tre mujë mordë, unë prendim pënoj, në Zvicër, e që tre mujë mordë, qyshin, shkojshin, ko vishin për para, vishin këshit, motrat, sebepe, pa morë para se shtë, kësh, ta shkosh nuk në kafe, edhe thet, hajde pije një kafe, në kafe, jo të shpia. Se me ndonuar që kjo ku? Valla, respekt s'kan heqë, në për të këllëzëm vëtër, ta është pa fulli unë për veti, ta është ajë menimin qdo kështë e ka, po, vesh respekt s'kan heqë. E qa me ndonë që i ka buqë, këndë është ta parja modhe? Bunë edhe parja me konë, a se o jo bresështë parja, edhe për para kanë pasë. Po, gjitha ko zingjini, gjitha ko, fukaro e si atërë, si tashë. Me, ase, gjitha kon. A, ju vjen ndërshta dhe i nate, ose najsë? Ja, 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 s'ma merë menja, ju. Jo, i nate për shka, e merë porën e vetë, fiton për veti. Po, ta si ti si gazetare, po nënë, për shka me ta po si nate? Ja. Gjelozia e këto? Ja, bre, s'ma merë menja. Qa mundet me lujtë rolën? A mundet me lujtë rolën do shta dhe prindrimi? Usha e një kun ju ma ndryshe, qa mundesh me dalut? Që nëmë përëndim një alo e vazhdojmë. Shkojmë të vlavi, shkojmë të sebepi, shkojmë të motra, shkojmë na përëndim. A këtu në Kosovë, ku është nuk dënë, unë për të këllëzaj, unë që tre mu ju mordë. Përëndim për nëj, që tre mu që në 37 vjetë. Ta ka qelë dhe rëndë kusha ju? Ju, valoha. Naj shto që thojnë motara, naj vloha, që s'ka ku më më qohë. Po. Se për kështë jo, valoha. Ja, të mërzicë. Po. Po. Se njesër më më i motar des njeri. Ku des, ne anë kemë shqiptarët, ku des, thët, a ka burë i mirë. Po. E sa je gjallë? E sa je gjallë, kur zonis njetë. Qa mesaj ju kështë e, pa qa ju kështë e? Unë e kështë a pas mesaj të mirë, mi avon, dashnijen. Dashnijen sa ma fort. E pëse me ndonë që është zbeq kjo dashni? Sfa di, për shka me thonë. Nuk pa di, menim njerit, sfa di, shka me thonë. Nuk pa di. Ti a kështë e prit, po thush sa kanë qelë diren. A kështë e prit dyrë qelë, a ishe lodhë prej të ne? Ja, kur. Kur, edhe qërë, si qaji, vetë nuk pijet, pa posë mësafer. Kofja nuk pijet vetë, pa posë dikoj. Dhe me thonë, po më thush, këto ko janë largu? Po janë largu, son për son. Unë pa të kalëzaj motër, son për son. Vinë ndekë si s'kem qare, edhe ndarësëm që qa, ta qanë ftesën, që dush, me shku i shkanë, si s'dush, apet me një mjetë. Mërgjem, afshtirë për ty me u këthy, me ardhë dhe me poqët, jo në largu njerëzit, sopë. Ta është përëndi në gërbeti, është njësaj, ma, sot që të paho darkë, dreka, darka, edhe shkajnë për një orë, këthejna në këshëm apet. Ta është nuk është, a përpora, kom ma këse, unë e veti martune, këm longruen 10 vjetë, një vitë. Në vetë vishëm në shpe.
banë vetë, qaj ako gërë veteran. Tash nuk është? Ja, jo. Ja, a kanë ndryshun dështë adhe të mërgjimtarët pjesa e dhuratave, bakshisheve që vini dhe leni, që ju kanë ndalë fjallë tjera dhe me këtash që nuk po pruni njejtë, ose kjo personale po një mendim? Valoha, qërë, aj, nështë ajo dykush bjenë, familjes ngushtë që thonë nëjën qokolada, nëjë farë vëratët, dhe i bjenë nuk nalën ato, nuk nalën. Nuk po du me thonë, nuk është respekti të qatë ose? Ja, jo, valla, s'ma mërë me një. E nuk, ku që ndronë respekti? Respekti, unë pa të kalëzojnë mua tërë, unë nuk pa di, unë me thonë për pare, a dish për para, a nuk pa duen tash a bon familje, zdo kush a bon familja e ngusht, hajtë pas tasi, a i ko gojlet e veta, ko problem me familje, unë të edhe me familje nuk don me ditë, a i qetëri, kështo ma mirë me të metë. Pa me, qaton. Një mesaj për fund që na kështë thonë. Shola, so ma mirë, Kosova, qysh është ma mirë. Faleminderit shumë, e kalosh një pushim të borë, shqiptor që krejtje, na. Faleminderit. Qa kështë pas qef me këthy? Ma respekt. Unë prendim përnoj. Në Zvicër, që 3 mujë ju morë. Ja, ta ka qelë dherë në dykusha ju. Ju, valoha. Atë mërzit shkë. Po, që na prendim një alo e vazhdojmë. Shkojmë të vlavi, shkojmë të sebepi, shkojmë. Ta shkosh nuk në kafe. Edhe thëtë, hajde pije një kafe. Mirë, që shpo kalën sot në Prizrenë? Mirë, bre, i Prizrenit, ja. A, i Prizrenit, që është i veçandi që i keni i Prizrenë ali? Valoha, nisaj, bre, nisaj. Pytja e më është, kështon. Qa kështë doshtë me këthy, nëse tu kështë jepë mundësia me këthy dhe një herë njëtë, qa kështë pas qefë me këthy? Ma respekt. Pse? Pse, se ta shërinia nuk pakanë. Për para ka pas plaki, plakin e kanë ngu krejtë rinia. Shka ka tha plaki, kështu së tash kërkush respekt s'ka. Zati që unë që 3 mujë mordhë, unë prendim përnoj, në Zvicër, e që 3 mujë mordhë, qyshin, shkojshin, ku vishin për para, vishin këshit, motrat, sebepe, pa morë para se shtë. Kësh, tash kush nuk në kafe, edhe thët, hajde pije një kafe, në kafe, jo të shpia. Se me ndonuar që kjo ku? Valla, respekt s'ka në heqë, në pa të këllëzaj motër, tash pa fulli unë në për veti, tash ajmenimin gjdo kush e ka, po.